Arkimet Lusha i njohur si Stresi u shpall fitues i edicionit të parë të Big Brother VIP Kosova. Pasi arriti të qëndronte për 103 ditë brenda shtëpisë, reperi triumfoi përballë vedatit, mbresës, Xhulit dhe Artanit duke fituar edhe çmimin e madh prej 160.000 eurosh. Fitoria e artistit të njohur u diskutua mjaft shumë dhe pati komente nga më të ndryshmet. Në lidhje me të gjitha pakënaqësitë kundrejt fitores së tij, së fundmi ka reaguar vetë Stresi duke thëmbuar edhe ish konkurrentët e tjerë. Kam dëgjuar shumë fjalë pas Big Brother VIP Kosova, por nuk është problem, gjithmonë ai që humb ka me fol. Por nëse jeni prekur prej meje, dijeni që ju kam folur në gjuhën që ju jeni mësuar. Sado që flisni në për intervista mundeni me u kënaq, por unë nuk kam folur akoma, as nuk do të flas se nuk ju jap rëndësi juve o meshkuj. Ju jeni shumë poshtë, falenderojeni Klan Kosovën që ju dha mundësin edhe aqë. Sa për mua në për Prishtinë jam 24-7, besoni që nuk keni fytyr të më dilni për para, sepse Prishtina ju votoj shumë dobet, sepse ju njohin kush jeni. Kënaquni me aqë sa keni merituar.